Bëjmë gëzuar me Birra Stela, gëzuar të treve. Po goca çfarë do marrin? Çaj Arizona, mirë, mirë. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Ti nuk do bësh gëzuar, e ke mendin ta pish më një herë? Emi? Jo, jo, me xhaxharditin gëzuar. Gëzuar. Më ke xhan? Pa. Do të cili xhaxharditi ndonjë gjë ty? Pa. Çfarë do? Të bëj ty. Kuptuat gjë ju? Mirë. Okej. Okay.